Forse Rugova. Hello. Hello. Una lady da sandalë se tash. Mos po të vici se po më rancet. E bune hymja fantastike. I didn't, siguro va mirë se Shisa bukur. Por ndryshe një prej kërkesave të mia më të shpeshta që ja bëj Blerinës është kombinomi teshat. E ki kombinuar. I kom koti, krejt. Okay. Faleminderit shumë që erdhe. Dukesh perfekt. Faleminderit shumë. Fresh dhe elegante. Edhe ti shumë bukur. Gjithmonë shumë e veçantë Blerin. A pushove prej kësaj jave që e di sa të ka qenë intenzive në fakt edhe shumë më herët, po a e shijove të paktën ndramjen këtë bukur që urret të bëj një vjeç, po me shumë dashni brenda një kohe të shkurtë? Hala po bo një vjetë mirë, ju bashkan gjithë. Ajo stresi tjetër, linja e moshive, kështu që s'kime marrit hala me pushu. Si shkallove në atë mramje? Mirë kemi kalu, ka qenë pagës për mu, normalisht, po mbjenë si shpesh, kështu. Me ndaja. Me sfidu vetën, ju me sfidu vetën. A me sfida, po. Dhe të para një vjetë dhe kemi pas linjen e femnave që kemi hapë, ka qenë shumë ndryshe, tash është e moshkujve, edhe besëm që jo që jam e dërmume, e lodhën, po thëmë pa njëherë ku për më gjejë këtë energji. E vërtit. Dhe dhe edhe njëherë këtë për fillimit, edhe njëherë komplet. Me muar me këtë me patronat, me qepjet, me realizimin, me finalizimin, me shumë punë. A dhe një kërë, a fërën e të thonë sa bukur për cilin do produkt, edhe të edin që a ke hjek me nëzirë, me kryu, si kur thëmin. Që që ato në ndëmushi, që kur nuk përmenet, dhe që përmenet, që ka ndonë. E vërtet, ka që shumë të ndonë bukur, po a kishtë e ndikur që, apo ti vetës i bune presion? A të shtu i kje dikush me thonë, hajde se duhet edhe për meshkuj? Apo ishin vet meshkuj të ata që ndërsta nesër me na gjeluzu njëve, që po kemi se anë të bukra me vesh pri bukur, e ata jo? Po një person që t'jesht, se adho vetit komoditet një për mënajt e qitë, edhe pi kur gjohit heq, krija i dishka, në zerri. Edhe mu duk veta që jom shumë e të nëjtë rahat, kështu që thashtja që e një punë vetit. Pak të shti vetën edhe në një sfidë. Po ka qenë dhe titja që të nkonë ka bu presion për veshën e moshkujve, na e kemi pas para pak është një veshët lidhjen e moshkujve që ka qenë unisex, patronat edhe i kemi pas bukashme prej koleksionit kalumë që përmdej prej Davidi ku në kanë zerë, kështu që tash kemi bo vishë finalizimin për 90% produkteve. Shumica pëtëne janë produkteve ndore, kemi bo edhe marveshe për qërapat, ta shumë shpejt do t'i prodhojnë edhe qërapat edhe rrypat, kështu që po mbesoj që kompletohet shumë me kalimin e kohës kompletohet. Tash më vesh në faqen e bukur ka njës me u publiku kështu nga dalë për zdo dit nga një veshje, jo një këmish, jo sot i kemi qitë shumë. Sot i posh, dullë në bilim ma tepër. Që shion komentet dere që tash? Po, problemi është zamër që na për kemi sasin shumë limitume. Do të të nga diri sa, po, për qesë mi në faqe, ajo ka shonë që dhe shishitet komplet. Kështu që i thash që i ka vimbo në presion që t'i është publikoni, se ma ndepi kina problemin se përbohet presion se nuk është, kjo pëse kini qitë, ma si sështë, kështu që sa si jau shumë i limitume, nëse i përqen diçka, kështu që letë vinë me njëherë letë amarin se shiten, nuk kemi dash me bu shumë sasi, kemi dash me shumë cilësi, me kalimin e kozë do t'a bujmë edhe sasin, po më rëndësi e kemi njëherë që njerëzit me pa, me prek, me ndjep produktin, me pa që ti është mundet më bodhe në Kosovë një produkt perfekt edhe për moshkuj, me shumë shije, me shumë stil, cilësia e klasit nalë, kështu që mujë besë që ja dalmi. A mujte me vrej cila është prej veshjeve ma të preferume deri tash? Që meshkujt e kam pëlqy, ose ndështë ajo veç meshkujt. Që të dytë e kemi, e kisha dhe në pamje këto një prej këmishave matë përfolluna, ka qena ajo ndështë a... Që e janë, një që u kohë. Kjo e jutja, po e po... Kjo është të një seks. Shumë e bukur edhe kjo, me zdi po pras me i vesh. Po flasë për këto, një prej këmishave që... Pa dalim gjinie, se cilë dhe dënte me bërt pak dhe njëherë, bile edhe ato me shumë krenari edhe me shumë dashuri. Petër Bogdani, Lek Dugagjini, presidenti Rugova dhe normal metropolit pëtërore në altë, Prizreni, Korqa, kështu që kemi bu një këfar kombinimi
Kjo është e para, e kemi edhe dy tjera që kemi shumë shpejt të nxjerrim, po. Jena mundu thjesht mi tregu që na dim edhe ja dalim. Na dim edhe ja dalim, shumë e bukur. Që është një pi veshjeve që kemi kriju për prezentimin e brendit. E kemi nxjerr pak më herët se sa që u dasht. Kështu që kualiteti është i mirë, mundesh me la, me vesh, pa asnjë problem. Shumë e bukur edhe ka marrë vëmendjen më një herë. Po më duket ishte Lumbardi ai që e prezantoi gjysmëfinalen. Gjysmëfinalen kemi pas, po më ka qenë kërkesa ime që më dukaj më ndryshe. Aty duhet më falëndruar që ai veç ka shkuar gatshme dhe ai asnjë minutë nuk ka refuzuar. Kështu që kreet çka i kanë shkuar veç i ka vesh. Për dallim të njënës për produkteve që ka shku me vones, nuk kam përzi, edhe 5 minuta pas më thuf prime, po më ded në televizor me një produkt këtë tjetër. Po më mesin a këtë stafi ku është, se ka pas mishën shumë bukur, kështu që e ndroj shpejt, edhe është një emision që e ka ndru, po asë njëherë s'ka ndodhë që tjeshtë mos me refuzu ose mos mi përqy di shka. Se zhodhe, a zhodhe telë mbardin? Dhe mbardin është ma stelë, ka stelë, është ka qenë dryshe, ka qenë letë me punu me ta, ka qenë edhe model, do të të ke mujt me tës futboler që ka pas të trupin ma zhvillu, shtu që ka mujt mi ju, po edhe ke mujt mi ju me eksperimentu në gjdo lej veshje. Të tjertë, kemi pas pak problem, se të tjertë, ndështë ta këshim mëjtë me nguru, nështë ta atë jo ka qenë emision live, shumisa pëtëne se kanë ditë që ka është bukur, edhe se kanë qëtë jashtit. Normal. Kështu që edhe kërna e tuta që mos pëfullin të shka, mos pëthojnë qka kërë produkt, ose se veshë, ose qka. A me ndonë që i dha fat, ose një farfume, e pat edhe një tjetër... Një shtymje të madhe ka dhonë. A me ndonë? A është mirë një asë Lumbardi, a e din këto, ata ka thonë? Jo, përmde, kjo ka qenë reciproke. Atë sa ka përfituar Lumbardi prej natës gjysmë finale, që ashtë kemi përfitu edhe na. Lumbardi është shumë konstruktiv, është shumë i përshtatshëm, edhe jëmë faleminderuese që ti është asë një moment nuk ka hezitu për me përmu veshë me brendin tonë. Edhe tash për veshët. Edhe sot e kom poan me në gjesë që i zhveshë, prapë kë i zhveshë sakon e një që ka pasë. A kërë kështë që... Spëjdohet, kërësysh. Jo si dohet. Kjo është përparësia për më punu me moshkoj. Se kër jenë moshkën, moshkoj të në pak kompleksum. I veshën 50 herë një tim produkt. Na, me një herë do të jam i ndëru dhe shka, jam i aqim najlullë, jam i kompiru dhe shka. Ska shansë me veshë një tim. Në after partin pas ndajës, të pom disa fotografie dhe video me Luanën. Po më duket se përfundove me të. Ka qenë, po, ma ndaj after party nuk e di... Po me krejt kom përfundu. Me krejt, okej, tash mos ka dhe që... Nuk jem selektive. Okej, e ke zhjetë veç ato asë i shumë që e matë mirë. Po më dhe, Luanën, Luana ka ardhë prej Zvicrës, po sa qëresht, adet, dhe më falim dëru se që ka ardhë. Ka ardhë tjeshtë më përkra, e kom i kje shumë të mirë. Edhe është vetë mi herë kur unë ja kom kërku për më ardhë. E kom po, për arsye që e kom ditë që koleksioni moshkëve është shumë ndryshë se sa që aje i femnave. Në koleksioni moshkëve dush me përmu te për shumë, për me arritë, se të femnave njëna tjetërën fodin edhe bohët ajo marketingu do më zda, po të moshkëve dush me ndryshë se shumë pak jenë moshkëve që thojnë e kom ditë që ta që aty ose e kom ditë aty. Dush ti për pak, dush me ashtë logën gjigante, si o që kom qitë për... Për me marrë është që ka vesh. Nëse kejtë dhe në sami përdo kështë po me në komplet që tuaj. Po. Êshtë kësë komplet, a firmës ta përmena. Dhe në komplet Prishtinë, në Gjakovë, Prizrenë, dhe të ta kutërë, shumë pak e përmenin firmën. Kështu që nërmadeshe është ka qenë shumë e vështirë për me arritë që atë marketing që bukur me njoftë vetëm për logës. A i pëlqej Luanës koleksionit? Te për shumë. Luanë dhe kemi që 10 ose 9 vjetë kemi klientë shumë të regullt, edhe kemi bikrejt mandina kur ka lënë klientë të atë në shëshni, atër më hupe dhe ajo, me thonë dhe është ta, fillën edhe bosh qash i mënë, sa që jathu drejt, tap, përqen di shka me në jathu, e vërdojnë. Kështu që me Luane kemi qatë raport që nëse si përqen di shka më sot me një në troqë, pa adet ka qenë gjithë shka perfekt. Ok, po më vjenë mirë. Në fakt, në noja, kur kemi hyjë, do të thëtë, unë e kom hyjë e fundit, se kom përcjela, kom të alati e fundit, kom arë këto e fundit, kështu që njerëzit vishë ishin pozicionu, vishë shkova i bëshëndeta. Janë rehatu edhe kanë shiju mbrëmje në të dyja vendet. Oke, në përshuajmë ndërko edhe fatët e tjera. Unë e mita të kësu këtë. A i ke prit që bukur që ka të shpejt, ka me marë krejt këtë
për mas edhe këtë me quajt kureshtje të njerëzve për të pak të një veshje me e pas, edhe gjithësysh me mundu në shfar dhe forme me e pas një veshje të bukur. Për të dyja gjinit, normalisht ashtë edhe me shkuj që ju ka shtu, po për vojza dhe risat. Problemi është që nam për mrena nuk mujna me vrejt këtë sënd. Se nam vishë punojna. Nështë ta du të me dollë pagës, mu largu pagës pjati rejtit që e këmë, edhe thjesht me vrejt këtë sa ka pas impact bukur të njerëzit. Unë nështë ta pëse të në kuon, këm punu jo që e këm pas fatë, dhe të ka njëherë dhe njëri ka fatë në disa produkte, në disa për me depërtu shumë shpet. Na kina punu në më thonë është ta 10 orë ma shumë se sa që është dashë në ditër. Dhe të nëse logarit 8 orë, unë e këm punu 18 orë. Edhe që e ndështë ta mbo po. Dhe të kërë këm dalë në 7 me gjithit për shpis, unë jem këtu në 12. 13 ore, aso atë 14 ore, dhe matematika në tashmë ka bloku pilonjës. Nuk i faj, po zakonisht në këto ultime, ndështë edhe të shpeshta, edhe puna, edhe në atelje, edhe me sofin, krimi, gjithë shkoje, je kujdes që mos me mungu edhe në pjesën tjetër, mos me mungu Blerina si non, Blerina si bashkëshorte, se në mbetet sociale shuqyrë që na mund të informum edhe të shohim vazhdimisht se ku jetë, kemi po që edhe në këtë fartolovie ke arritë të brenda ditës me kalu kohë edhe me familjen edhe me ju përkushtuat. Unë jam për personave që thëmë që rjetët sociale është vishmi fasad, diçka që dhe të që reflektojnë qëka ti dënë me të regu publikut. E keqe e kësojna është që kur njëtë mos i bësani, na shumë sene, e din edhe vetë i përvojës, shumë sene që i publikojna një rritjet sociali është që mjë dhënë një zekura jo, për me vazhdu që une ja kom dollë, ja din edhe jo, po në fakt, na nuk e ka dhënë atë pjesën tonë të fjekave, ose me thonë, për me arritë dhe atë. A ke postu në e në e fotografi të kesha, në fakt, jekon shumë e mërzitun për diqka? Për shumë të shtash, jo që me nështash me mërzitën, për me ljodhën, e mërzitën, edhe të më dhëtë me keshë, dhe më vokëm, se ku që o tishë për publike, këta e kejtë, dhe të tëshë, asë njëherë moment mos me reflektu. Halas këmë arrit me pushu, kështu që e më super e ljodhën. Oke, edhe me po vazhdoj me qëtë intenzitetin me të majtë halo, sa e ke pas, unëm po e di për gjithë gjemë po normalisht edhe për publikën, duke e di që jeni kështu të tretë si me dur të bashku me bashkë me Petritjen edhe me Blertën, po kush ka ma shumë kështu dorë në mbështetjen tonë dhe të bukur? Të brendi mua, shkujve në fillim për titim ka bo shumë presion për me hapë, shumë. Edhe tonë këmë të ke, unë të një maj, unë kina mi a dollë, ma ndina dhe të të u pjekën kushtet që me bo brendin, edhe kërë këmë shku, dhe të tëtë për me, kërë këmë vendosë që këmë e bo brendin, edhe kërë këmë shku në shpet dhe këmë tonë që përdu me bo, që është të komplet, edhe vishë në kësujmë ka në shu, me kam bo, bravo, përna për qenë idea, edhe qatë të kam e të ketë komplet, dhe të ma atë ju ljo, dhe të, se ja del kjo, e, ti është femën e fort që ta e ki problem, dhe të që, se, hajtë se ja del kjo, hajtë se e depërton, dhe të të linja e moshkujve për krahje normalisht që gjithmon e kam të familjes, gjithmon, po të linja e moshkuj shumë pak më ka një mu. Dhe të sidomës, titi, me thonë, dy orë të fundit ishë më ka bo, wow, qa pas ke bo, apo të në anë, dhe të unë e lëpë të dekët për një, për gjithkohën. Më rrë me shkun së të mbonë panajerë, se në përmet panajit avë mandina i marë me kontaktit për linjën e moshkujve të për koreksionit dimrit, se tash është ndryshe, tash në maherët këna pas me femna, këna bo polta, këna pas det, këna bo këto, për montat edhe produkte tjera nuk mujna mi bo këto, për fat kesh Kosova nuk e ka atë mundësi që muna me kry mundat, kështu që na duhet pa tjetër mi bo jashtë, edhe e lëtë dhe të të mra mrenda 36 ore me shku, mi kry këtë takimet, edhe mu kësy, pushun është ta 4-5 ore dhe me fillu prap për prezentimin e brendit bukër, për për moshkoj, kështu që kërë ma ka bo bravo, perfekt, kja e dim dhe kënë njerë me dhe. Qërë së ma dim që sa kujëm të punu. Një tjetër segment që është përmend shumë të bukur, janë edhe qmimet të të në. Tek, nuk e ditash për meshkuj, se halo e freskët kjo, po të femnat, si dhe mos njerëzit si duke të kanë gjithë shumë vetën që kam pas mundësi me pas ose me ble produktin në priqmimeve ma të përbalushme që ndërshta duke ditë kostën që e ka si produkt për me u punu, e gjitha qepje, e gjitha dizajn i veçantës që nuk e ka dikush tjetër. Mendojnë që kjo është një prej elementeve që ndërshta i ka tërhek
akoma ma shumë, duke e ditë që nuk kanë qenë çmime shumë atë larta. Biles në fillim më është rajta, më duke që ka qenë 99 euro, apo? Jo, paltat kanë qenë zakonisht, nëse him për kryksorin e dime, paltat gjithmonë është ma shtirë, se është ostari, është prerja, është ngjitësi, është pulla, është ma komplikume. Ndërsa për verës, 129 edhe 99 ka qenë fustanat ma shtrajt që kanë qenë për sezonin e kalium. Problemi tena është sasia. Sasia do tëtë është ajo që ty ta dirigjon çmimin. Nëse ti ki sasit madhe, merë sasit madhe, do tëtë çmimin është shumë i arsyshëm. Problemi është që na nuk sasit madhe nuk mundemi më marë, se na në shtet një qytati vogël, kështu që nuk mundemi me mushkit Kosovën me njëtin produkt, edhe na imponohemi që me marë sasi pak cilësin me pas kualitetin e mirë, e ajo mandina të vjen deri te çmimi. Çmimi që është pak ma i nalt se sa që dohet. Nëse këshme qenë një standart evropian, shmimet gjithashtu më qenë shumë atë nërë, ta se sa që janë. Ne kemi produkte pi 9 euro 99, që janë kapuqat, edhe derin në 299, që është palta më shtrej që kemi. Dhe të tëtë është e punume komplet, edhe materialin e ka të ntil, është material që është i rëndë, edhe është këtë që kemi punu për atë produkt. Qmimet jënë shumë të arsyshme, ta është po flasë prej anës të tam, të e pas për arsyshë është bo patroni, është qep, është bo për të tipi par, është një staf shumë i madhë në brapa saj, për me nëzirë një fund 24,99 euro. Okej, pra fshjet një punë kogja e madhë dhe dërsa duart njerëve. E na kosën e fitimit e kemi shumë tëllët, shumë tëllët, se kemi dashë të fjesht njerëzë e mjë të regu që na dim. Edhe mujme me e dalë. Edhe është, dhe të produkti jonë, mundet lirisht më krahasu me krejt brendet pëtënore. Lirisht, pas një problem. Edhe në fakt e kualizetin e vetë, sa shohim ose sa veshim tesha me emrat markave botrore, pse mos me vesh edhe një të brendit ku është një fjallë shtipe, ku ka ma bukur se bukur. Blerina, nuk e di mendimi sa i ka pa në procesësi për dizajnet ose të koleksionit? Se ka të eshë. Mendimi vetëm kërë më ka pa, dhe problemi ka qenë që mendimet është, jëmë shumë falim dëruse, se ta mund dhe të urhatova komplet edhe thashtë që ta është i klejna pa gës jetës, komplet në ra koleksioni moshkëve dhe thashtë edhe njëherë një të atë sfida mi kalu. Kur të punash edhe kur të në arriti shka, është shumë, krahën të shme pas shumë të fort. Do të jo ka ona financiare, po për krahin morale. E unë e kom pas fatin që e kom pas mendimin. Ndështë ta më ka ndodhë që shpesh në ka ndodhë edhe në lokal me nejtë dhe në 2-3 natës, 4 natës. Dhe të keqa ku a dashmi që më thonë, mendim jam full e ngarkume, a mund është mi që unë esër thëmi në shkollë. Edhe në regull ka qenë gjithë shka. Ajo është për krahën ma e madhe që një femër mund të me pas. Kur punan, ja delë pas një problem, do tëtë, ja kalon që do sfit. Na vetin ato femnat që pagës të hezitojmë se tutëmi, mos për dështojna edhe na paradjikojnë këtë komplet. Po, kur të punan me energjin ma të mirë që ki, kur punan me vullnetin, me qëllim të mirë, besëm që gjithë mund ja delë. Njëherë mund shme dështu, herën të mund shme dështu, herën e tretë këmi ja dalë. A do tjetë i veshën bukur mendime? A i kam pëlqy? Po, mendime, po mendime ka një stilë pak me klasën, nësë e ke vrejtu në pakëm shumë pak ma urban, së një dhe nështu që e kemi një 3-4 veshë që ja kemi... Dedikua ti, ja? Ashtu, edhe në kom tjetë për stilë tina, po për ndryshe... Të edhim vetë, je vetë në televizion, një gazetari, edhim sa dush me hjek për më dokë bukurës, do mos ju që gjithë të ditë të një me dojë. Ditë, sfit në vete, po shuqër që të kam, definitivesht, publikesht, po të them këto. Blerina, të lasim pak për, i kemi pas të lojmet e fundit që nga pas andovë. Të ndarjes e femshme, nuk e di, a ke dhe gjutë të princeshës Elia, të cilës edhe ti i ke bo fustonin e dosmës. Kemi marrë një lajmë të keqë për ndarjen e tyre. A i ke po, a i ke kontakt me të? E kom kontaktu, i kom si femën. I ke tregu një mbështetje, një për krahje bështetje. Edhe e më karë shumë keqë, se thash më sundona i kush e spedi që ta është në kone fundi, se të në kome shumë punë, jemi bërë për të punës. Po mdoj i kom thonë që t'jesh, po mdjen keqë aja që ka ndodhë. Problemi maj madhë është që kur t'jesh me një familje, qëfarë do që është prezidenciale, është mbretërore, apo me emën, dush me sakrifiku shumë. Aja ka pas e fatin e tjilë që sakrifica e sojna
që e ka bo, që më vjen keq shumë që nuk u mbështet, nuk e vazhdoj deri në fund, kështu që... Ok, mirë. Më qenë se jemi të këto familje mbretërore dhe të presidentat... Më vjen keq shumë që e ka ndodhë. Ok, kemi pa shpesh herë presidentën Yahya Gati të veshur prej jush, ndërsa dua që të më japësh një opinion për presidentën sot, Vjosën. Osmani. Po. Po, një api pytjeve të mija që ka qenë maherët, ka qenë që presidentja, ministrat, kryeministre, është do të të kartë vizita, për shumë pasëshyrja ma e mirë një shtetit. Shumë njerës, kur të lëqojnë televizorin, për shambull, qëtashti, nëse une e kësha kone veshën pagës ma thjesht, e këshin ndru kanalin, ose te, dhe nëse shkon ma shablan. 30 sekundat e parë, vitë ndëngjojnë qëka e ka folë. Ma 30 sekundat më në vishme të këshyrë lukën, nëse i përqerë më në përqerë dhe rinë punë. Për të kondër të nuk të përqelin. Kështu që, unë të në kohën thëmë që sa ma shumë që ata veshën dukën bukur, reflektojnë, qarë që dhe na prezentojnë njëve në shtetet e tjera. Mendoj që duhet me pas një ndryshim, se aja është e re, edhe ka tupin e mirë tasht, edhe duhet me pas një ndryshim bagjet madhë në stilin e saj. Bukur është e hapun, është e pari brand vendor, nuk ka nevoj me pas asë një barierë. Ne jemi të hapun për me bashkëpunu, për me krejtë, të pa marë për asysh është ministra, apo kryeministra, kryetari partijës, cilës do parti që është, bukur është e Kosovës, dhe të të kështu që jenë të mirë së ardhën për me reflektu edhe thjesht, nami përkra ata edhe ata njëve. Thjesht me u dokë bukur. Vlerin shumë qef me të pasë në studia dhe me folë për krejtë këto lajme të mira, ani pse e lodhën e vlerë saj shumë kohën që ke ardhët. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Tani duat juftoj që të ndjekim bashkë storjen e gazetarës tonë Antea, e cila ka zbuluar kështu një kafene shumë, po shumë të vogël në Perizaj, e cila dikur ka qenë një shtëpi banimi.